Dhe shkëm në lidhje të drejt për drejt me kolegën Nërtila Dosin. Nërtila, është fjala për ty, zonja në fjalë, po vjen të tregon të kështu problematikën dhe arsyet e saj. Kishte ndonjë përgjigje nga kompania e cila ka marrë përsi për kështu të vijojë ndërtimet për pallatin në vend ku aty do ndërtoj një lulishte? Po, do të pyesim në fakt edhe banorët e Tiranila në lidhje edhe me pyetjen që ju sapo bot. Jeni drejtuar ndoshta me një kërkesë edhe kompanisë që po kryhen në ndërtimet, ndoshta Bashkisë së Tiranës për më tepër informacion? Ne jemi drejtuar me një peticion me firmat e gjithë banorëve të pallatit në Bashkisë së Tiranës, por akoma nuk kemi marrë asnjë lloj përgjigje nga ata. Sa kohë ka që është depozituar si kërkesë? Në momentin e parë që këtu filloi prishja e ish objekteve që ishin familjarëve, ne mblodhëm firmat si godin, si banor dhe me gjithë me ID tona, me banorët që jemi dhe ja kemi dorëzuar këtë kërkesë për rishikimin e planit që tani është në zbatim, që është edhe në hyrje të godinës përpara, por akoma nuk kemi marrë asnjë lloj përgjigje. Kemi shkuar në komisariatin e kombinatit duke bërë një denoncim, të cilët na kanë refuzuar duke qenë se ndërtuesin fjalë ka një leje ndërtimi nga Bashkia Tiranë, por që për ne kjo leje ndërtimi që është dhënë ndërtuesit në fjalë është totalisht e parregullt, sepse personalisht në 2015-ën kur kam blerë apartamentin në këtë strukturë, përveç se referimit të ish ndërtuesit parë të pallatit, nuk është se i mbaroi aty kërkesa për rishikimin e projektit apo gjitha të tjera, sepse ndërtuesit pak a shumë këtu janë gjithë njësoj. Edhe mund gënjein për hapësirat, për gjerbërimin, për gjitha gjërat. Por jam referuar ish komunës Kashar me planin e ndërtimit të komplet zonës dhe e cila përpuqej komplet me atë që na kishte thënë ish pronari ndërtuesi kur ne kemi bler apartamentin. Ka qenë një strukturë ku shenja vazhdonte tek pallati drejt dhe komplet hapësira këtu do ishte lulishte e hapur, sepse apartamenti im është atje sipër. Në qoftë se këtu sipas projektit ndërtohet një pallat tjetër me 8 kate, ajo hapësira aty merr fund. Nga mëngjesi deri në darkë nuk shef më dritën e diellit, po përveç asaj ky lloj pallati ka vetëm një hyrje ku hyn njerëzit. Nëse bllokohet komplet zona këtu në rast zjarri, tërmeti, gjëra që nuk janë hipotizuese, kanë ndodhur. Ndodhi tërmeti, kemi dalë nga hyrja me vrap, ka qenë muri përballë dhe nuk dini ku të shkonin njerëzit. Në rast të zjarri, pra në situata emergjente bëhet e vështirë. Bëhet e paaksesueshme, jo e vështirë, bëhet e paaksesueshme. Kushdo që të jetë, ta rishikoj, bëni një plan hyrjes së pallatit, hapësirës që ngel për të kaluar banorët dhe pastaj gjykoj ai që e ka dhënë këtë leje, se si e ka dhënë këtë leje ndërtimi personit në fjalë, se çfarë do bëjnë këta njerëz këtu? Ku do shkojnë? Çfarë do bëjmë? Do e shesim? Kush do na blej? Ja dhe vendosen ta shisin. Ju prisni ndërkohë një përgjigje nga institucionet të cilave u jeni drejtuar edhe me shkresa zyrtare. Ndërkohë reagimi juaj do të vijojë në lidhje me këto shqetësime që sapo adresuan? Deri në momentin sa ne nuk do kemi përgjigje të qartë nga strukturat, normalisht protesta do vijojë sepse nuk mund t'i lëmë gjërat për gjysëm dhe ne pajtohemi me vendimin që është marrë për ndërtimin e kësaj strukture, e kësaj godine përballë pallatit ton dhe ambienteve tona që duhet ishin për të mbjellur pemë, a i zotria duhet vindë të mbjellë të pemë, jo të mbjelli pallate, sepse filozofia ti të shtë... Një premtim që e ka dhënë dhe kryetari Bashkisë të Tiranës. Pikërisht filozofia... Që do të shtojmë si përfaqet e mbjella, për fëmijët... Për fëmijët, nuk është pallati vogël, janë gati 600, 500, 600 frym këtu. Ku do shkojnë nesër? Ku do rrinë? Po, përreth, ka hapësira ku fëmijët mund të luajnë, ku mund të qëndrojnë edhe motoriturit, gjyshrit? Është e vetmja zonë
për qark që nuk ka as kënd lojras, as stola ku mund tullen të rinë njerëzit, as një park fëmijësh, nuk ka asgjë. E vetmi hapësirë do ishte kjo këtu me park, me lulishte, që ishte planifikuar që në ndërtimin e planimetrisë apo strukturës që kishte... Cila do të betonizohet. Dhe diçka tjetër, ju po protestoni sot në një zonë që është tashmë kantier ndërtimi, edhe pengohet disi edhe puna e automjeteve e firmës private të ndërtimit. Friksojni se kjo mund të sjellë përplasje, se të shohim që matan janë edhe disa punonjës të policisë për të garantuar dhe mbarvajtjen e kësaj proteste. I friksojni një përplasje të mundshme duke qenë se ju do të protestoni për të mos lejuar ndërtimin? Ne nuk jemi këtu për të përplasur me forcat e rendit, ne jemi këtu thjesht në drejtën tonë si qytetar, sepse nuk jemi këtu pa të drejtë, nuk jemi këtu pa një rregull, pa një plan, pa një dokument ku ne jemi nisur për të bler apartamentet tona. Janë apartamente të hipotekuara, nuk janë apartamente që janë pa rregulla. Si ne, si ndërtuesi, edhe ne jemi në të drejtën tonë. Ne thjesht duam një sqarim pse ky plan është ndryshuar. Vind na e japin, na e sqarojnë që pse nga lulishte është kthyer në godinë, në pallat. Kaq kemi, kështu që ne konflikteve nuk jemi këtu për konflikt, jemi këtu për drejtën tonë. Faleminderit. Faleminderit juve. Do dëgjojmë edhe zërin e banorëve të tjerë që me sa duket janë të njëjta të shqetësime, por ti dëgjojmë nga të gjithë, zotri. Ju jeni banorë i këtij pallati? Po, banorë i këtij pallati. Për ju. Kjo është projekti. Nëse mund ta tregojmë, po, nëse kjo është projekti. Operatori na ndihmon. Projekti i parë. Projekti i parë ku këtu parashikohej edhe një lulishte. Po. Ke edhe pjesën mbrapa pallatit. Kjo është shtesa, njolla e parë që do të dilte. Pastaj këtu ashtu edhe njolla e dytë për këtë njollë që po protestojmë. Ndërsa aktualisht, domethënë lulishtja e planifikuar këtu azgjësohet dhe i zihet nga betoni. Dhe zihet nga betoni. Kështu që ne për atë kemi dalë të protestojmë. Ne kemi vendosë që të vazhdojë një pallatit, mos të presë e përnimit, të vazhdojë njollën e parë, pas të vazhdojë dhe sa të zhiten problemet për njollën e ditë, të marrojmë me njollën e parë. Pra nërtila, banorët janë të vendosur të mos të lejojë ndërtimin e këtij pallati? Ky ku planifikohej edhe... Eksaktësisht qa viti është, po kjo është projekti që ka dalë i fundit. Projekti në këtyre, dhe diku, ne nuk e dim, domethënë 2016. Domethënë, kë i kanë projekti para diçka 7 vjet, ama nis 5 vjet, 7 vjet, diçka e tillë. Kurse tani nuk kemi projekt. Po, ka ndryshuar komplet 100%. Për kë është konthirrja juaj përmes kësaj proteste për Bashkinë Tiranë? Për Bashkinë e Tiranës. Kërkoni një përfaqësues me cilin mund të bisedoni të E kemi kërkuar përfaqësuesin. E kemi kërkuar përfaqësuesin dhe nuk s'po vin. Vetëm punëtorët që punojnë të firmës dhe asnjë institucion nuk kemi nga afër, përveç televizorit juaj. Kaq kisha. Faleminderit. Mund t'ju shtoj. Ky është ta tregojmë edhe nga kamera, të lutem. Ky është plani urbanistik. Plani urbanistik pjesor i zonës komuna Kashar. Dhe këtu shihet shumë qartë zona C2 ku ndodhet pallati, lulishtja dhe pjesa ku do vazhdonte gjurma tjetër për të ndërtuar. Kështu që ne jemi referuar planit urbanistik të komunës Kashar, të miratuar me vula nga kryeministri i atërshëm, nga kryetari i komunës dhe nga personi i urbanistikës. Kështu që ne nuk jemi nisur për të bërë apartamentet tona nga hiçi apo jemi mashtruar nga ish ndërtuesi i apartamenteve tona, po jemi referuar shtetit. Ku këtu ndrojnë qeverit, edhe shtetin bën sipas dëshirës, ndrojnë planet, ndrojnë çdo gjë, domethënë. Sikurse nuk mund t'i besoj shtetit, kujt mund t'i besoj atëherë? Më thoni jo. Faleminderit. Faleminderit. Tek zotrinë e thirr, zotri edhe ju banori i këtij kompleksi. I këtij kompleksi këtu, edhe gjithë kjo protest bëhet sepse ndryshimin që kanë bërë në projekte kanë bërë në muajin gusht. Në këtij viti mendoni ju? Në këtij viti kanë bërë ndryshimin e projektit. Nga lulishte e kanë kthyer që ndërtohet pallati. Mirë, po të ndërtohet një pallat me këtë afërsi, do thotë që ne na bllokoj ndash diellin, ndash çajrin. Unë shpinë e kam këtu, në katën e tretë. Imaginohet ashi, bleqit dritarët zen, edhe po të kaloj pallati, deri atje 10 katëshe, di që i thona, pa, që ne të mos kemi mundësi që të lëvizim, as zjarë fikset nuk mund të hynë këtu,
as ambulancat nuk hynë këtu, pa le më pasaj në qofse në rronë jetë në një, se 80 vjetë që jemi të shqeqa presim, me i kam varë jemi kur i kam në saj fjale. Mos ketë mundësi për të dalë, për të lëvizur me ambulancë ose me zjarfikset për rast zjarri. Pra kjo gjë duket e pa drejtë. Ne kemi bler shpinë si mas projektit parë. Edhe që të na ndryshoj projektin të shi dhe të në ndërtoj këtë gradaqel 10 katëshe me fjalëmbi pallatin tonë, do të thotë që ne të na marri frymën. Ndoshta me ekspertë të ndërtimit që keni biseduar për gjatë këtyre ditëve, duke qenë se pallati i ri ndërtohet në themelet e atij të vjetrit, pra janë shumë pranë, përbën kjo një rrezik për qëndrueshmërinë e pallatit aktual? Patjetër bën rrezik sepse nuk lejohet që të bëhet në themel. Në asnjë mënyrë. Si shohim që themelet janë hapur pa distancë, domethënë me pallatin. Kjo është sizmik. Pak hoqëm nga tërmeti i parë në Nauçan muret komplet. E u detyruam që të riparonin vetë, se askush nuk e erdhi për të na riparuar. Po imagjinoj tash i hapësh grop tjetër këtu. Edhe të ngjisësh pallatin tjetër aty, më duket e pa drejtë. Ertila, e pa drejtë. Janë të qarta këto problematikat e banorëve të zonës në lagjën numër 14 ose ish Astiri. Jo në shtudi apin prononcimet të tyre në lidhje me këtë revoltim të themi për ndryshimin e projekti që kanë ndodhur pasi në vend të këti palati do ndërtoj një lulishte dhe banorët kërkojnë të drejtën e tyre pasi një palati ri jashtë i plani do t'i pengon të shumë ata.